Ndryshimet ligjore të ndërmarra ndër vite në kodin e procedurës penale si dhe disa vendime të Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut kundër Shqipërisë kanë nxitur nevojën për rishikimin e vendimit unifikues të Gjykatës së Lartë të vitit 2011, që rregullon kriteret për caktimin e masës së sigurisë arrest me burg. Ky vendim, i cili prej më shumë se një dekade ka shërbyer si referencë për gjykatat shqiptare, konsiderohet tashmë i kaluar përballë standardeve të reja europiane mbi të drejtat e personave në paraburgim dhe kufizimin e lirisë personale vetëm si masë fundit. Gjyqtari Gjykatës së Lartë, Ilir Panda, theksoi nevojën për një konsolidim të praktikës gjyqësore, sidomos për masën më të rëndë të sigurimit, duke nënvizuar se arresti me burg duhet të mbetet një masë extrema ratio, pra zgjidhja e fundit. Lidhur me zgjidhjen e caktimin e masës sigurimit personal, ka nevoja për një zhvillim dhe konsolidim të praktikës gjyqësore, veçanërisht në raport me masën më të rëndë që është ajo e arrestit në burg. Ky vendim mund të realizohet përmes një vendimi nomofilatik të Gjykatës së Lartë, i cili të unifikoj kriteret interpretuese dhe të forcoj standardet e arsyetimit gjyqësor në përputhje me parimet e proporcionalitetit dhe të karakterit extrema ratio të arrestit në burg. Kreu i Gjykatës së Lartë, Sokol Sadushi, identifikoi 3 pika kyçe që kërkojnë rishikim. E para lidhet me mungesën e detyrimit për gjykatat që të argumentojnë pse masat alternative ndaj arrestit me burg nuk janë të përshtatshme, ndërkohë jurisprudenca e GEDN-s kërkon që çdo vendim për paraburgim të mbështetet në fakte konkrete dhe rrethana individuale të personit. Edhe zëvendës prokurori i përgjithshëm Arqile Koça kritikoi praktikën aktuale të gjykatës, të cilat shpesh mbështeten në formulime të përgjithshme, arsyetuar konkretisht nevojën për vazhdimin e paraburgimit. Nuk është ky standardi që duhet të arsyetojnë gjykata, duhet të arsyetojnë më gjithësisht pse duhet të qëndrojë. Pse duhet të qëndrojë pas 2 muajsh? Standardi i diligjencës që ka vendosur Strasburgu kërkon të thotë prokurorit, "Ore, çfarë ke për këto 2 muaj?" Duhet një rol më aktiv i gjykatës për ta vënë në pozita prokurorin. Elementi i dytë lidhet me mënyrën si vlerësohet rrezikshmëria e të dyshuarit. Sipas standardeve europiane, serioziteti i veprës penale nuk mund të jetë vetëm për arsye të arrestit me burg. Vlerësimi duhet të jetë individual dhe i mbështetur në rrethana konkrete. Avokati Luan Hazneziri mbështeti këtë qasje, duke theksuar se gjykata duhet të analizojë jo vetëm natyrën e veprës, por edhe profilin dhe rrethanat personale të pandehurit. Prokurori mund të kërkojë dhe gjykata mund të vendosë masën e sigurimit arrest në burg, vetëm pasi ka argumentuar me fakte dhe prova konkrete që për shkak të rrezikshmërisë së veçantë të veprës dhe të autorit të dyshuar dhe sjelljes së tij para, gjatë dhe pas kryerjes së veprës penale, pasojave të veprës penale, përsëritjes dhe vazhdimësisë së veprimtarisë kriminale, çdo masë tjetër sigurimi është e papërshtatshme. Pika e tretë lidhet me barrën e provës. Ndryshe nga interpretimi i vendimit të vitit 2011, sipas GEDN-s, është autoriteti publik ai që do të provojë bindshëm pse një person duhet të mbahet në paraburgim dhe jo i akuzuar të dëshmojë të kundërtën. Gjykata e Lartë pritet të dalë me një vendim të ri në ditët në vijim, i cili mund të sjellë ndryshime të rëndësishme për mënyrën se si gjykata shqiptare vendosin për arrestin me burg, duke synuar një balancë më të drejtë mes interesit publik dhe mbrojtjes së lirive individuale.